Kjo aktivitet sot organizohet edhe përndet dhe djetorit pavarësisë së Kosovës, është një moment shumë i rëndësishëm për neve. Dhe faktikisht edhe UBT-ja është pjesë e zhvillimeve, krijimit, ndërtimit të rritë si që është edhe shteti i Kosovës. Misioni jo nuk ka qenë vetëm çështja e edukimit, gjenerimit të dijeve të reja, por më shumë kryesisht ka qenë fokusuar në zhvillimin e vendit, zhvillimin e vendit të kapacitetit, zhvillimin e vendit të dhëtime në sistemeve të reja e bazume në praktikat më të mira, dhe një veçantë ka qenë gjithëherë ndërkombëtarizimi i Kosovës dhe faktikisht akademisë, po themi arsimit të lartë në botë. Në këtë rast, me kuadrin të 10 vjetorit, ne kemi ftu sot zotin Charles Rogers, që të pranoj qëmimin tonë, që ju e dini ndajnë për personalitetet të ndryshme, të cilat të tregojnë atribute të personalitetet, të liderve, me vlerat të cilat ne i dëshirojmë gjithë studentit tonë, gjithë stafit tonë, dhe gjithë njëriju të thejmë në botë, që të prezentojnë dhe të qëfëm si role model edhe për generatat e reja. Kosovo is the living embodiment of why nation building works, on why the core issue of human rights and human dignity can never be forgotten. It shocks me when I go to conferences around the world where we talk about post-conflict resolution. So the quadrant of the authority within the quadrant of që viti kalendarit që lidhët paka shumë edhe me shkurtin si ko e pavarësisë Kosovës, ne bojmë darjen e bursave për studentët e dalut. Dhe thotë sot kemi dikon një numër nbi 220 e sa student, të cilët i kam presu konditat që të quen student daluar, po vlasin për studentët që kanë një mesatare 90% vlerësimet në përgjësi. Dhe 90% është vërtet një vlerësim shumë i madhë. Keni parasysh se kriteret e vlerësimet në UBT janë mjaftë të forta, nuk janë konceptet të vlerësimet formalit, se keni kry pagesën dhe ta që mund të vazhdojnë, po thjesht një pozicionim i kriteret bazume në kompetencat e kërkuara nga profesionit cilën e studiojnë. Dhe ne kemi gjithar prej fillimet, edhe tash kemi një knasit vëçantë kemi studentat mirë. Po mendoj se storja sukseset e para, kryesore, bazohet në kualitetin e studentëve që vinë.